Çfarë konkretisht përmban platforma që është prezantuar sot nga zotja Libeaj? Përshëndetje, Xhola është një platformë të cilën zotja Libeaj zgjodhi që ta prezantonte personalisht sot vetëm një ditë pasi kishte prezantuar ose kishte shpalosur disa pika të saj të shpërndara për gazetarët dhe më konkretisht në këtë platformë të tij të ndarë në 4 pika zoti Alibeaj hedh iden që të hiqet dorë menjëherë nga gjua e urrëties dhe e përçarjes mes demokratëve duke bërë thirrje që të ndalohen menjëherë fyerjet apo ofendimet mes demokratëve të cilat sipas tij nuk ndihmoi në bashkimin e bazës. Pika e dytë kërkon që të anulohen të gjitha proceset e njëanshme zgjedhore të Partisë Demokratike në degët e saj dhe këtu fjala është për proceset zgjedhore që është duke organizuar për disa javësh Komisioni i Rithemelimit në seksione, grup seksione dhe degë të Partisë Demokratike. Në pikën e tretë në këtë platformë zotja Libeaj bën thirrje që të ngrihet një grup pune nga baza në qendër. Pra, të fillojnë të ngrihen këta grupe pune nga degët, nga qelizat e Partisë Demokratike për të mbërritur deri në kupolën e saj, pra në leadershipin e Partisë Demokratike. Dhe sipas kësaj platforme të zotit Alibeaj në pikën 4 përcaktohet se ky grup pune do duhet të përcaktojë planin e bashkimit. Dhe plani i bashkimit gjithmonë sipas platformës së zotit Alibeaj do duhet të kalojë përmes 3 hapave. I pari do të jetë certifikimi antarësisë, pra verifikimi të gjithë antarëve të Partisë Demokratike, si ata që kanë kartat e antarësisë së vjetër, por edhe ata ndoshta antarë që kanë marrë kartat e reja të antarësisë. Më te hapi dy do të ishte përfshirja apo organizimi një procesi zgjedhor që do të përfshijë të gjithë demokratët dhe hapi i tretë ka të bëjë me një fushat ndërgjegjësimi që do duhet bëhet nga të gjitha grupet e punës, si ata që do të ngrihen në qelizë dhe grupi i punës që do të ngrihet në qendrën në kryesinë e Partisë Demokratike. Përveç prezantimit të platformës në përgjigje të interesimit të gazetarëve, zotja Libeaj në fakt Xhola ka vijuar qëndrimin e tij duke mos pranuar që të tërhiqet nga padia të cilën ose më saktë nga ankimimi që ai ka bërë në gjykatën e apelit për vendimin e gjykatës së Tiranës e cila ka regjistruar statutin e dalë nga kuvendi i datës 11 dhjetor që rrjedhimisht i ka dhënë drejtimin përkohësisht Komisionit të Rithemelimit në pritje të apelit. Gjithashtu Ardit, zotja Libeaj ka vijuar po. Ndër të tjera, zotja Libeaj i tha se ka shumicën e mbështetjes së grupit parlamentar sa i takon platformës së prezantuar, por sa janë ata dhe kush janë për kë bëhet fjalë? Janë 31 deputet Xhola, të cilët sipas zotit Alibeaj kanë rënë dakord me këtë platformë të cilën ai e prezantoi. Nëse më lejon, unë do doja ti rreshtoja ose ti listoja të gjithë emrat e deputetëve të cilët sipas zotit Alibeaj janë dakordsuar me këtë platformë. Për të filluar me zotin Agron Gjekmarkaj, Alfred Rushaj, Andja Ulliri, Arbia Galliu, Bledion Nalbati, Dashnor Sula, Dhurata Çupi, Emilia Koliqi, Enkelejda Libeaj, Eralda Bano, Fation Veizaj, Ferdinand Gjaferaj, Flamur Hoxha, Flutur Açka, Gazment Bardhi, Greta Bardeli, Helidon Bushati, Ilda Dhori, Jorita Tabaku, Kastriot Piroli, Kreshnik Çolaku, Lefter Gështenja, Lindita Metalia, Lulzim Basha, Merita Bakiu, Oriola Pampuri, Ramadan Likaj, Samir Koreshi, Seladin Jakuplari, Zef Hila dhe Zheni Gjergji. Kjo është lista e 31 deputetve që mbështesin nismën e zotit Alibeaj, po doja të theksoja dhe një element tjetër të cilën zoti Alibeaj e tha gjatë fjalës së tij se në procesin e konsultimeve që ka pasur gjatë këtyre 2-3 ditëve të fundit pas mbledhjes maraton të grupit parlamentar, sipas zotit Alibeaj ka pasur edhe disa propozime alternative, ku ai veçoi një propozim të bërë nga zoti Ferdinand Gjaferaj dhe zoti Agron Gjekmarkaj, të cilët mes të tjerash në propozimin e tyre kërkonin që çdo kryetar i Partisë Demokratike të cilët që ka drejtuar partinë për 2 mandate ose ka humbur 2 palë zgjedhje të përgjithshme të përjashtohet nga mundësia për të rikandiduar.
rrjedhimisht me këtë propozim të zotit Xhaferraj dhe zotit Gjekmarkaj përjashtoheshin nga gara për të marrë drejtimin e Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe Sali Berisha, por sipas zotit Alibej, duke qenë se ky propozim i këtyre dy deputetëve nuk ka marrë shumicën e mbështetjes gjatë procesit konsultimeve, nuk është përfshirë edhe në këtë platform të cilën ai e ka propozuar dhe do t'ja paraqesë edhe grupit parlamentar në momentin e parë që grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të thirret në mbledhje. Unë fakt Eksiola do doja që ta ndishin një pjesë të fjalës së zotit Alibej që mbajti vetëm para pak minutash. Pas një javë diskutimesh mes kolegëve të grupit parlamentar, diskutimeve në mbledhjen e gjatë të fundit të grupit, marrjes së shqetësimeve të tyre, si dhe mundësisë që secili koleg të bëjë propozime me shkrim, është konkluduar në një qëndrim që përbën një platform parimesh për bashkimin e demokratëve, e propozuar deri më tani nga shumica dërmuese e grupit parlamentar. Ardit, ndërkohë vjojmë që ndrojmë bashkë, një pyetje të fundit, grupi i ri themelimit vion zgjedhjet në deg, çfarë mund të na thuash më tepër për këtë proces? Është vijimi një procesi që ka nisur prej disa javësh, në fakt i shtyr me disa ditë për shkak të zgjedhjeve të lokale të 6 marsit, pasi sipas vendimeve të kuvendit të 11 dhjetorit, ky proces do duhet kishte nisur brenda muajit janar dhe të përmbyllej në javët e para të marsit, për t'i lënë vendin kongresit ose kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike të datës 22 mars, por për shkak të zgjedhjeve, të gjitha këto afate, si zgjedhjet në Deg, ashtu edhe kuvendi i 22 marsit u shty, ai do të organizohet në datën 30 prill. Deri në këto momente janë zhvilluar zgjedhje në degët e Fierit, Mallakastrës, Fushkrujës, Roskovecit dhe Selenicës, ku janë zgjedhur kryetarët e rinj të Partisë Demokratike në procesin e organizuar nga Komisioni i Rithemelimit. Ndërsa ditën e sotme votohet në degët e Kuçovës, Skraparit, Elbasanit, Tropojës, në degët 6, 10, 11 dhe 16 në Tiranë. Për siç e tham pak më herët, për këto procese që organizon prej disa ditësh Komisioni i Rithemelimit, jo vetëm në Deg në fakt, pasi më herët ka përfunduar procesi në seksione dhe grup seksione, pjesa tjetër e Partisë Demokratike, grupi parlamentar ka bërë thirrje që për momentin ky proces të pezullohet, por deri në këto momente ashtu siç zoti Alibej është përgjigjur negativisht kërkesës së Komisionit i Rithemelimit për të tërhequr nga apelimi në gjykatën e apelit, edhe Komisioni i Rithemelimit nga ana tjetër i është përgjigjur negativisht kërkesës së zotit Alibej për të pezulluar procesin e zgjedhjeve dhe riorganizimit të Partisë Demokratike në Deg. Kjo është situata në Partinë Demokratike me të dyja palët që vazhdojnë agendat e tyre dhe deri në këto momente nuk pranojnë që të tërhiqen dhe të lënë mundësi për të diskutuar apo edhe ndonjë bashkimi të mundshëm. Falenderoj shumë për gjitha detajet që përcollën në studion e lajmeve. Të uroj punë të mbarë, Ardit.